Që do të flasim tashmë jo vetëm për protestat në Tiranë, në Shqipëri që janë në javën e 4, po bëhet gati muaji i parë me qytetarët në shesh, një protestë që nisi nga Zvërneci dhe është vendosur pastaj në Tiranë, por edhe në qytete të tjera, megjithatë kulmi është në Tiranë. Sot do të flasim edhe për një protestë tjetër që është zhvilluar në Trojetona, në Tetov, pra në Maqedoninë e Veriut, aty mbrëmjen e djeshme ka pas një protestë qytetarëve për një vendim të gjykatës kushtetuese që shfuqizon disa ndryshime të vitit 2007 për emërtimin e shesheve dhe rrugëve të qytetit. Me pak fjalë, siç është njohur në zhargonin popullor këto ditët e fundit, duke u rikthyer tek marshalli Tito. Por për të folur më shumë për këtë protestë, vendime, çfarë mund ndodh më pas, kam kënaqësinë që të zhvilloj një bisedë me profesorin universitar zotin Agim Nëdhiu. Profesor, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje dhe u falenderoj për mundësinë. Profesor, kohë protestash. Por në Maqedoni çfarë po ndodh në Tetov dhe ka shanse që të ndryshojë diçka? Tani opinioni më i gjerë ka të qartë që Gjykata Kushtetuese e Maqedonisë së Veriut shfuqizoi vendimin e komunës së Tetovës për emërtimin e rrugëve, shesheve dhe infrastrukturës tjetër në Shqip, që është bërë në vitin 2007. Dhe këtu u krijua një krizë juridike, dhe në këtë krizë juridike që shfaqi Gjykata Kushtetuese me sjelljen e vendimit të saj, nuk mbeti pa u goditur në pikpamje të një parapërcaktimi të përgjegjësisë edhe të komunës së Tetovës, përkatësisht të administratës së komunës së Tetovës, e cila nuk mori veprime aktive për gjatë procedurës kontrollit kushtetues, përkatësisht të vlerësimit të ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë së vendimit që ka sjell administrata e komunës së Tetovës në vitin 2007. Komuna e Tetovës, administrata aktuale, zgjodhi të heshtë. Heshtja nuk nënkupton që i del në krah emërtimeve shqip të rrugëve të Tetovës. Po kjo nuk është as neutralitet. Heshtja e administratës për ne juristët nuk kupton edhe një formë të veprimit institucional. Administrata aktuale e Tetovës, duke zgjedhur heshtjen, ka bërë që këto pasoja juridike Gjykata Kushtetuese t'i nxjerrë një ditë më parë në shesh. Si është situata në të vërtetë? Komuna e Tetovës në vitin 2007 ka sjell vendim për emërtimin e rrugëve dhe shesheve me emra shqip. Ka kërkuar pëlqim edhe nga qeveria. Qeveria nuk i ka dhënë përgjigje. Komuna ka kërkuar rishtas urgjencë tek qeveria dhe ka pritur një periudhë të arsyeshme kohore dhe e ka publikuar vendimin në fletorën zyrtare dhe e ka përmbyllur procedurën për emërtimin e rrugëve dhe shesheve me emra shqip. Dhe tani, heshtja e administratës aktuale të komunës së Tetovës, duke pasur në dorë një argument të fuqishëm politik dhe procedural juridik, me faktin që ka respektuar detyrimin për të kërkuar pëlqim nga qeveria administrata e mëhershme e komunës së Tetovës, e para. E dyta, ajo administrata atëhershme ka pritur një kohë të arsyeshme për të marrë përgjigje nga qeveria. Dhe treta është fakti pamohueshëm që qeveria ka abuzuar me një kompetencë vendore të komunës së Tetovës. Duke i pasur këto argumente, më habit fakti pse administrata aktuale e komunës së Tetovës nuk i ka dhënë përgjigje Gjykatës Kushtetuese, e cila 4 herë ka trokitur tek komuna e Tetovës për të kompletuar dosjen e cila është objekt shqyrtimi të ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë pranë gjykatës kushtetuese. Tani nuk mund të them se është e qëllimshme ose jo, por nuk është as mbrojtje e emrave shqip, po as nuk është neutralitet, por është një formë e veprimit institucional heshtja e administratës. Pushteti nuk ushtrohet vetëm me sjellje të vendimeve politike,
Pushteti ushtrohet edhe me krijimin e qëndrimeve, me komunikimin e shkresave, me pjesëmarrjen për të mbrojtur atë qëndrim edhe në gjykatën Shteti një me letra. kushtetuese. Ashtu është, procedura ushtrohet me akte, me dokumentacion. Tani, 4 herë të kërkosh për të plotësuar dosjen dhe duke pasur këto argumente që thash paraprakisht, unë mendoj që ka krijuar një përgjegjësi të re institucionale edhe për administratën aktuale të komunës së Tetovës. Aq më shumë kur qeveria nuk ka dhënë përgjigje, pastaj nuk ka ushtruar kompetencën e vet qeveria kur komuna i ka kërkuar pëlqim. Prandaj edhe protestat që u mbajtën në Tetov, sipas vlerësimeve të mia, nuk janë protesta që i referohen vetëm një situate juridike, një krize të vogël, të them figurativisht, që ka shfaqur gjykata kushtetuese me shfuqizimin e aktit për emërtimin e rrugëve dhe shesheve në Tetov. Por është një protest identitare, sepse kjo është një hap në kontinuitet që po goditet drejtësia kushtetuese, e cila tani më në veten ngërthen edhe marrëveshjen kornizë të Ohrit, marrëveshja e Ohrit që përfundoi luftën e vitit 2001, sot është pjesë e drejtësisë kushtetuese. Ajo është e recipuar në drejtësinë kushtetuese. Dhe hapat që merren një pas një është goditja identitare e cila është fituar pikërisht me marrëveshjen e Ohrit, e cila tani më është recipuar në drejtësinë kushtetuese të Maqedonisë së Veriut. Profesor, si mund të dalim tani nga gjithë kjo situatë ku jemi në humbje për të fituar atë që na takon, në fakt për ta thënë edhe më ashtu siç është në realitet, de facto atë që po ndodh siç janë sheshet, qytetarët i njohin de facto me emrat e ri, pavarësisht se de jure o hoqën, duke rikthyer emrat e vjetër. Tani si mund të ta rifitojmë këtë? Tani duhet të ndiqet procedura prej fillimi. Nga zero. Komuna e Tetovës duhet të ushtrojë kompetencat e veta, të marrë përbazë qëndrimet e sovranit, sepse në instancë të fundit është kompetencë vendore që i takon pushtetit lokal. Qeveria nuk është ajo që bën emërtimin e rrugëve dhe shesheve në nivel komunal, në shkallë komunash. Por kjo kompetencë i takon vetëm dhe vetëm komunave. Qeveria ka vetëm një kompetencë kontrolli dhe mbikëqyrje, por jo të vendimmarrjes. Prandaj edhe komuna e Tetovës do të mund edhe të zhvillojë procedurë që të bëj edhe riemërtimin rishtas të rrugëve dhe shesheve. Ka vullnet në parë kjo apo s'ka vullnet politik? Tani nëse marrim përballë të janë mbrapa me protestat, edhe ndoshta vleni. Po tani një presion që po bëjnë qytetarët dhe njerëzit të cilët kanë ndikim në politikë, po edhe strukturat politike, mund të bëjnë që qeveria dhe administrata aktuale e komunës së Tetovës të ndërmarrin iniciativa të reja që të mund edhe të kënaqin kërkesat e banorëve lokal. Profesor, kishim edhe 2 zhvillime të ditëve të fundit. Së pari, Mickovski, në mos gaboj, ka deklaruar që do të ketë riformatime qeverisë, por edhe ju më përmendet pak më parë marrëveshjen kornizë të Ohrit për gjuhën, ndërkohë që çfarë epilogu do të ketë tani ligji për përdorimin e gjuhëve në gjykatën kushtetuese? Kemi parë disa deklarata ditët e fundit nga Konstantinovski e të tjerët. Tani ne nuk mund të prejudikojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, por ekziston rreziku sepse paralajmërimi i tij lindet diçka. Ashtu pra, domethënë janë indikacione që gjykata kushtetuese do të godasë edhe ligjin për përdorimin e gjuhëve. Është bërë një analizë, është bërë një referat nga gjykatësi paraprak në gjykatën kushtetuese, por çështja e debatit dhe shqyrtimit të përgjithshëm dhe aspekti vendimmarrjes akoma nuk është shtruar për tu vendosur, por to paralajmërime janë indikacione që mund të goditet ligji për përdorimin e gjuhëve.
Ndoshta aty pastaj mundet të merrte një tjetër xhiro dhe protesta që ka nisur në Tetov. Po sigurisht që edhe protesta që ka nisur në Tetov nuk e ka pikën e nisjes nga vendimi i gjykatës kushtetuese vetëm për emërtimin e rrugëve dhe shesheve, por është grumbulluar Pika që deri gotën. Ashtu pra, kimdhev kjo pakënaqësi që në vazhdimsi po goditën të arriturat që tani më shqiptarët i kanë të ricipuar në drejtsinë kushtetuese të vendit. Profesor, kemi protesta edhe në Tiranë, sikur e thash në hyrje me një stin protestash kjo, një pranvere jona, por për protestën mbrëm në Tetov kishim nga Partia Socialiste që thanë që ne jemi me protestuesit, me Tetovën. Flas nga Tirana, pra partia që ka dhe shumicën qeverisëse. Duket sikur ishte edhe një lloj kthimi borxhi kjo, pra po luhet në Tiranë, Prishtinë, Tetov, sepse kryeministri tha që nuk ka diasporë që ka ardhur për protestuar, po janë karvanët nga Prishtina dhe Tetova, duke lënë kuptohet qartë vetvendosja dhe ajo që sikur njihet edhe si sateliti i saj në Maqedoninë e Veriut nga Vleni, nga militantët që janë instruktuar, organizuar për të ardhur për të protestuar, për të rrëzuar Ramën. Ndërkohë që edhe Partia Socialiste ja ktheu atë që ndodhi mbrëm në Tetov. Kemi parë dhe Ali Ahmeti që ka reaguar për protestat. Partia Demokratike në Shqipëri është përgjigjur fort, duke akuzuar dhe si të korruptuar që të shikoj punët dhe problemet e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Pra, një përçarje mes shqiptarëve, por më shumë do doja edhe mendimin tuaj. Si mendoni që do të vazhdoj protesta në Tiranë? Dhe do të mbyllet? Tani ishte fillimi një protest kundër një projekti turistik me investitor ndërkombëtar tek zonat e mbrojtura, që më pastaj edhe të shndrohet në një protestë me kërkesa politike, nga lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar deri tek kërkesa për dorëheqjen e kryeministrit. Tani unë e shoh një betejë për idesh. Janë shfaqur dy koncepte që vështirë është të favorizosh ose jo njërin prej këtyre dy koncepteve. Është koncepti qeveritar që proklamon investime të mëdha, zhvillim të fuqishëm ekonomik, zhvillim të turizmit, shfrytëzim të kapitalit privat etj. etj. Dhe është modeli që po proklamohet nga protestuesit, është një model që kërkon një kontroll më të madh mbi pasuritë publike, që të minimizohen elitat ekonomike në procesin e vendimmarrjes, të ketë më shumë transparencë etj. etj. Dhe tani këto dy konceptesh, këto idesh, është vështirë që të shtyjnë njëra tjetrën me bryla dhe hë të themi se ky model do të triumfojë ose jo. Unë mund të them që nuk mund të rrëzohet modeli qeveritar vetëm me pjesëmarrje në sheshet dhe në rrugët e Tiranës dhe të Shqipërisë, pa pasur krizë ekonomike, pa pasur ndonjë çarje të madhe tek mazhoranca, që aktualisht udhëheq me institucionet e shtetit, pa pasur presion ndërkombëtar etj. etj. Pra, unë nuk shoh se do të mund që të bëhet ndryshimi i konceptit se si do duhet të qeveriset në pikpamje të zhvillimit ekonomik, turizmit, transparencës, menaxhimit me pronën publike, me zonat e mbrojtura dhe kështu me radhë. Profesor, kanë të drejtë shqiptarët nga treva që vinë protestojnë në Tiranë? Ndoshta për atë që kryeministri Rama ju ka bërë ose s'ju ka bërë? Tani, unë mendoj që Shqipëria ka një organizim politik, ka detyrime shteti shqiptar që të kujdeset për shtetasit dhe për qytetarët nga trojet, dhe ne që jetojmë në trojet jashtë Shqipërisë politike, ne jemi të lidhur me sovranitetet e shteteve ku edhe jetojmë, dhe kjo lidhje juridike na bën që ne të kemi të drejta dhe detyrime me shtetet ku jetojmë. Dhe nuk e shoh të favorshme pjesëmarrjen edhe të shqiptarëve nga trojet në protestat që tani më kanë karakter politik. Thash edhe paraprakisht, u nis
për të kundërshtuar një projekt investimesh dhe tani doli me kërkesa politike. Kërkesa e parë politike është kërkesa për të dhënë dorëheqje kryeministri i Shqipërisë, i cili është një institucion politik, apo. Dhe kur kemi përbazë kërkesat politike, është mirë që shqiptarët nga trojet të mos përzihen në çështjet politike të Shqipërisë. Po nëse dështon protesta ose ka sukses, si do të ndikojë tek trojet? Edhe tek problemet që ata kanë. Duke nisur nga Maqedonia, nga shqiptarët në Preshevë. Tani, nëse dështon protesta ose ka sukses, pra si do jetë ndikimi? Do ketë reaksion? Po tani unë nuk mendoj që të ketë reaksion, sepse shqiptarët në aspektin organizativ politik kanë një autonomi, kanë një infrastrukturë, kanë një platformë, kanë një program, kurse në aspektin juridik janë të lidhur, siç thash edhe paraprakisht, me sovranitetet e shteteve ku edhe jetojnë. Profesor, falenderoj shumë për bisedën dhe mendimin që ju ndat me publikun tonë. Jam i njohur shumë për kohën, duket sikur ne kemi edhe shumë për të folur përpara, sepse sikur e thatë ju ky problem tani sikur ka nisur nga zeroja, edhe janë mjaft procese në vazhdim dhe vendime që ndoshta mundet të ndryshojnë gjërat. Jam i njohur shumë, profesor. Ishte kënaqësi, ditë të mbarë të keni.